Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi protesta pas zgjedhjeve të 14 majit, që opozita i cilson si farsë elektorale. Nga foltorja e kuvendit, lideri i opozitës u bëri thirrje qytetarëve të dalin në shesh në mbrojtje të votës së lirë. Jam këtu për të denoncuar farsën e turpshme kriminale elektorale të 14 majit. Ka vetëm një rrugë që Edi Rama të mos përdorë zgjedhësit fantazm kundra jush për të shkelmuar vullnetin tuaj dhe kjo rrugë është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Kreu Demokrat renditi të gjitha faktet për manipulimin e procesit zgjedhor, duke u ndalur edhe tek zgjedhësit fantazm që votuan më shumë se një herë. U përdor dhe një mekanizëm tjetër kriminal, monstruoz, për të deformuar rezultatin e zgjedhjeve. U përdorën zgjedhësit fantazm apo zgjedhësit që votuan potencialisht mbi një herë, dy apo tre herë në qytete dhe vende të ndryshme. Zgjedhësit potencial që votuan më shumë se një herë ishin në total 547.000 të tillë. Berisha akuzoi kryeministrin se përmes blerjes së votave, përcaktimit të drejtuesit të koalicionit opozitar dhe lënjes së opozitës pa komisioner, deformoi vullnetin e zgjedhësve në 14 maj.